Dhe zonja zotërinj, siç po e kuptoni, kemi arritur tek çmimi i madh. Kështu pra, nga tërë këto çmime të mëdha, është dizajnuar që të quhet çmimi i madh Best Video në të tëra komponentët. Zonja zotërinj, për të ndarë këtë çmim, do të thërrasim dy nga ikonat më prezantuese për të cilët edhe ndjejmë krenari, besoj të gjithë shqiptarët, në këtë skenë dhe ata janë aktori me nam botëror, artisti me nam botëror tjetër, Blerim Destani dhe Patrik Nuo. Mirëmbrëma të gjithëve. Good evening. Jam i lumtur që jam sonte këtu, pjesë e këtij emisioni, pjesë i kësaj ekipes, së bashku me mua dhe Patrik Nua për herë të parë. Blerim, don't you think we have some of the most beautiful women tonight here? E, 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 Patrick, Patrick, Patrick. Ti je në Kosovë, këtu duhet me fol shqip. Nëse s'din shqip, futja katundar që vlla. Po thua? Po. Patrick, kam një pyetje, a ndëgjon muzikë shqip ndonjëherë? Pe përvoj katunarçe, Blerim. Hala, hala më kujtohet ku jam kon pak ma i ri para çdo vite, shkojsha te pazari, blejsha muzikët. Elitës 5, a kon koha se s'jam kon hala Al Capone. Çka do me thonë është që tu vitet e mrama du me thonë respektin e biznisin e muzikantat, entertainment shqiptarëve se kanë mrri qaq shumë suksese qëto vitet e mramet me muzik videot, me kangët, me kvalitetin e muzikës internacionale. Jam falemindru, jam, ju falenderoj shumë se jam i thirrëm sonten se mosafir dhe kja kategoria tjetër videos se vjen që është shumë shumë e rëndësishme se su na duhet neve kajherë një njeri përkthysit, se përkthejmë gjuhën shqipen të anglishtin ose anglishtin italishtin, ju vjen një këngë të mirë edhe një video të mirë. E na jem të orë të kategoria, Blerim, Best Video. Best Video, po. Best Video. Pra, fituesi është A po lexoj unë? Prit. Jemi të lumtur që nderuam që që japim këtë çmim artistit madh, dyve, lexoje ti. Blero featuring Astrit Stafaj, Summer Love. Summer Love je ti për mua, si kur vera e nxehtë zemër. Summer Love je baby, unë kompleton, kur tres në emër. My Summer Love, my Summer Love, my Summer Love, my Summer Love. Urime. Faleminderit shumë për respektin. Faleminderit shumë. Asha, check it. Urime. Ju faleminderit shumë shumë gjithëve. Urime gjithëve që kanë fitu sonte edhe atyne që s'kan fitu. Urime gjithëve. Faleminderit Zikos për një mbrëmje shumë të madhe që na ka bashku neve gjithëve. Është një nder për mua, është hera e parë që marr Best Video, po kjo nuk është e mundur normalisht pa kompaninë Asha, kështu që Asha, Albanit, kompanisë, faleminderit shumë shumë gjithëve. A po thuna dy fjalë, Alban? I mësova tri sene, faleminderit familjes, faleminderit Blerës që ka punu, normal shumë i emocionum, faleminderit krejtve. Faleminderit. Dua ta përshëndes normalisht gruan time, faleminderit që je me mua sonte. Edhe ky çmim shkon për gruan time edhe për çikën time që është flajtën tashtaren, që e dua më shumë në botë. Familja ime nuk ka këtu, prindët e mi. Vllau, motra janë në Suedi, aty i përshëndes shumë shumë shumë. Ë dua ta kam kam përgjegjësi të ta të ceku Astritin që ka punu me mu, faleminderit Astrit shumë, je shumë i mirë, shumë i madh je, faleminderit. Çekiçin që e kam dorë djathtë bashkë me Astritin. Ë dua ta falenderoj Krisin dhe Zapin, bashkëpunëtor këtë këngë, Bubulinin për tekstin, Synaj, Synajin për atë violinin e bukur. Edhe shumë njerëz tjerë, s'kom qare pa falënderu edhe Eurokon që na ka çu neve në Turqi, një javë ditë pa pare, mi bo klipin. Për Eurokon gjithë ju lutem. Po, po më doket vitin e kaluar e ka fitu Genta, po. Genta, hajde. Hajde të lutem, hajde në skenë me mu. E me thënë, për Gentën gjithë ju lutem. Bleron, përveç se e kam koleg, e kam edhe shumë mik të mirë, jo që është një këngëtar i mrekullueshëm, po është edhe një njeri, edhe një babë, edhe një burrë shumë i shkëlqyer, edhe një shok shumë i mirë, edhe një koleg që nuk mund të të lutem, po e them të vërtetën urime, ta them këtë me zemër, edhe ta gëzoj ta gëzosh këtë çmim me gjithë fansat e tu edhe gjithë familjen edhe gjithë neve. Kemi me festu sonte mu knaq. Urime! Faleminderit. Faleminderit shumë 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 shumë. Më ka ndodhur shumë shpesh me shku nëpër evente të tilla edhe shumë shumë rrallë fitoj, po a di qysh ku ka kënaqësi. A bën një dy minuta? Jo mirë, si zgati shumë. Kush do me fol? Alban, Astrit, Çekiç, hajde, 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 ju, ju tre e meritoni. Hajde, Çekiç. Hajde se je mësu shqip, Çekiç, hajde, hajde. U mësu shqip. FLM. Ziko, faleminderit për një natë shumë mrekullueshme, Blerim Destani, Patrik Nus. Faleminderit shumë. Mirije, edhe Naim dokni shumë bukur, jeni shumë të mirë. Të gjithë ju jeni shumë shumë të mirë. Faleminderit shumë.